Bismillah ve salatu ve selam ala Resulillah. Allah'ın efendilerim, salavat ve selamet peygamberi te dërgojmë. Është pik tjetër e shkurë, ndo është asë sijane të ilmë. Meru i dijen, dhe më thonë, fillimisht meru i të në vetën tane, duke emsu sakt, duke më zëmsu me gabime, që ato tre mesele që ka i din, që ato mësoj të aman. Jo me mendu që i din 300 mesele, asë një anën të aman. Pasaj me dalë, me thonë gabim, pasaj me u këthuj me përmirësu, se dalë ish keq. Edhe filloj njerëzit mësë me flenë zamra ti kur jep fetfa. Kja në vetë vete, me selet me mësu mirë, e dyta, me i praktiku mirë. Me i praktiku që ashtu që shduhet, edhe ato që e ke mësu, me rujtë për mes veprave tua. Së janë të lëllim dhe më thonë, me eru i dijen, që është për mes veprave. Aman, thale për lëllime, le të jeti kujdeshëm. Ku të apë një këshil, edhe kalzën një haram, i pari që nuk duhet me u gjetë në të haram, është vetë kjo student. Edhe kur të amësën dikën për vlerën dhe rëndësinë një farzit, i pari që duhet me u gjinë taj farz, është kjoj talebe. është shumë degraduse. Kuna shojmë, njerëz, alhamdulillah, nuk janë të fesë tonë. Shofim në premisione, edhe në përkëso, si të thëmë, kamerat fshehura ose hulumtime, ku del edhe u dhe e së pris i fesë caktume, jo fesë islame. Edhe shë se bën pedofilijat ndryshme. Edhe shkojnë e marrin intervist. Thot nuk pëndohen për asgjë që kam bërë, se dhoni jam njeri. Si arsye të anti këta. Po mos ma përzini, thot, që është në fesë me jetën personale. Subhanallah. Në islam nuk ka kështu. Në islam feja je vetë ti. Feja dutë me u mishru të ti, me u bo gjakë dhe mish jyti. Ska në islam jetë personale dhe jetë fetare. Në më thonë, kur që kanë në atë vendin ku ti e adhuran Zotin, nëse e adhuran, ti së du të mi bojnë që të arabin. Në momentin që shkanë shpe, edhe hek petkun e prinsit fetar, tash për bojnë kam i bojnë të sene, të haramit, ke nuk është rujtje e fesë, rujtje e dijes. Ja, në islam s'ka kështo. Në islam s'ka, jam punë. Qëfar punë e je? Hoxhë. Sa orë je? Vëllaj, 8 orë jam punë si hoxhë, masaj nësë jam hoxhë ma. Kam drejtë masararit. Jo. Jo si kurse në për Evropa, ata të cilët janë, si me thonë, në atë sektorin e inspektimit kush punojnë privat mizan ata që punojnë privat. Më smilon më punu në zezën. Është shefi i këti sektore, po më të regën një shok, thot, ajë thot, merë mu vetë me punu në zezën privat. Vetë. Ajë tjetëri thot, unë janë një, thot, një policë ose police, në filen vendin në Evropë, që është punën në sektorën antidrogës, vetë merë drogë. Ja, në islam s'ka kështo. Ja, du është meru i dijen. Dija është meru i me vepra tua. Ska ti bjen për provimit të Allahu të njerëzit. Pasaj meru i dijen duke mos shti gjerat që s'janë dijes. Absolut. Ska gajle që ke, ska që ti mund të bash. Aj, i thua ti tjetë, ti mund të bash. Po në smuj me të legje, ti mu që është pjesë e fesë. Nuk moj, sa pjesë e fesë kja? Ti e banë, u krynë regullë. Në është aski qare, si pas teje, pa bon, si pas teje. Allah në shumë me thonë është halal. Po ja. Rëndaj islami nuk ndryshan derin kiamet. Se ka kufi që së një t'i kalen asë një hoxin në botë, së në mërë një vendim me ndryshua. Absolut. Kja me rujt. Allah është gjele ka rujt këtë din, t'i erun me fjallë tua, t'i nuk e ndryshan në përderse tua,
me vepra tua, edhe nuk e jep, e përmenë më ndërës të kalume, nuk e jep dijen aty ku s'duhet. Nuk e mësan, nuk munojsh me zara ta që se meritan. Derse të hapër apo për kretjan, ama ti me insistu filanin ta mësaj, nëse s'dan, më së merë me ta. E kjo është, më dhonë, ihfadhillahi, ihfadhak, ose ihfadhk, hadithi për jamiris, asërëm rruj Allah, në Allah të rrën ty. Ulemat kanë thonë, rruj kufit e Zotit, rruj prej harameve të Allahot, Allah ka me të rrujt. Edhe dijen du të me rrujt. Kër e rrujnë të dijen, nuk e shtanë ato që sa prej saj, nuk e mungan ato që ashtë prej saj. Allah ka me të rrujt. E ke pas sa njeri i bënd do bidate, ku ti thu më se bënd, atë besa është punë e vogël, një bidat e vogël, qa për bënd që ka është madhe. Në kundër tënë, kur ti e bënd një sunet, a i vjen edhe të vërsulet. Pa më se bënd të se bënd të fitnë, mirë. A me një sunet i vogël, pëse për bështë madhe. Jo, jo, më se bënd. Mirë, po ti bidatin për bënd. Po bënd ka me bo bidatin. A për shef? Edhe kërë një bidat, a i tjetër një bidat, kërë një sunet, a i lënë një asë edhe. E fja jo nuk përën anë ashtë. Pra, du të me erujt, ilmin, me erujt, dijen, për mes veprave, për mes fjalve, për mes përhapjes, për mes reflektimit. Allah në bëftë të kësaj kategorijet, të kësaj natyre. Amin, walhamdulillahi, rabbil alamin.